Bizneset që në veprimtarinë e tyre lëshën zhurmë mbi nivelin e lejuar do të xhobiten me vlerë 10 herë më të larta se sa aktualisht. Një projekt ligjëri që është në proces konsultimi publik parashikon detyrimin e pajisjes me leje mjedisore për aktivitetet që ushtrojnë veprimtarinë që krijon ndotje akustike. Matjet për nivelin e zhurmës për instalimet e pajisura me leje mjedisi do të kryhen nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, ndërsa matje për nivelin e zhurmës për aktivitetet e pajisura me vërtetim do të kryhen nga njësitë e veçeverisjes vendore. Nisma në fjalë prek jo vetëm lokalet, por gjithashtu dhe bizneset që kanë makineri që shkaktojnë zhurma. Referuar propozimit ushtrimi pa leje mjedisore i veprimtarive që lëshojnë zhurmë mbi nivelin kufi të lejuar xhobitet nga 300.000 lekë deri në 500.000 lekë. Ushtrimi pa vërtetim i veprimtarive që kanë detyrim të pajisen me vërtetim dhe që lëshojnë zhurmë mbi nivelin kufi të lejuar nga 200.000 deri në 400.000 lekë. Ndërsa lëshimi i zhurmës në mjediset e qeta dhe shpallura të tilla me akt nënligjor të organeve të qeverisjes qendrore apo vendore, xhobiten nga 10.000 lekë deri në 50.000 lekë. Refuzimi ose moslejimi i grupit të kontrollit për të kryer matjet xhobitet me nga 50.000 deri në 100.000 lekë. Fillimi i punës ose i veprimtarisë pas zbatuar masat e mbrojtjes nga zhurma që kërkon lejen mjedisore apo vërtetimin për zhvillimin e aktivitetit që lëshon zhurmë, xhobitet nga 100.000 deri në 300.000 lekë. Mos zbatimi masave të mbrojtjes nga zhurma të kërkuara me shkrim nga grupi i kontrollit, xhobitet nga 200.000 lekë deri në 300.000 lekë. Instalimi dhe vënja në punë e veprimtarive, makinerive dhe implanteve në mjediset e brendshme ose të jashtme, pas zbatuar masa parandaluese të mbrojtjes, zhurmat e të cilave ka përcen nivelin kufi, xhobiten nga 50.000 lekë deri në 100.000 lekë. Nisma ligjore përcakton se xhoba vendosur për kundravajtjet përbën një titull ekzekutiv.